Mix and Shake on Air. Mix and Shake. Shkojmë tani në një lidhje direkte në Kosovën tonë të dashur me dikur ylli i etheve të së premtes, ndërkohë që sot të gjithë e quajnë mbretëreshën e muzikës në Kosovë. Kemi në këtë lidhje direkte Flaka Krelanin. Përshëndetje dashur. Mirëse erdha. Përshëndetje dashur. Faleminderit shumë për këtë kompliment. Duke shumë e bukur, unë do thoja që karantina të ka bërë mirë. Faleminderit. Po po. Me gjithë anë tive të bën mirë. Me kompito nuk bën mirë. E lumtur që jemi në ditët e fundit të kësaj pandemisë, edhe që dal nga dal edhe Kosova po del nga vetë izolimi? Normalisht që jam e lumtur, pse na kanë diku pakës negativisht, sidomos ne artistave që jemi pësu gjithmonë me qenë në revizje. Tolla po lutem shumë që me të vërtet ka me qenë fundi, sepse po dëgjoj fjallë që do të rikthehet. Mirë po po mundohem që me ndajt pak ma shumë pozitive, me marë gjonat me sportivitet, që i kom menagju dhe i kom marë diri tash. Se për ndryshë nëse me ndoj shumë, pas taj filloj prapë me mërzitem edhe i boj gollit që s'lut me u bojt. Kështu që ideja është që të mos të ndikohemi psikikisht. Aja du me thonë është reziko ma i madh që ne duhem i më shqetsu. Sidomos për ata persona që nuk i kanë mundësit të jetojnë në shtëpit e tyre dhe sidomos ata që i kanë mundësit financiare jo të mira, aty... Mirë, ideja është që në fakt post gjithsej periudhe është e rëndësishme që t'jemi, edhe Flaka e tha, t'jemi mirë psikologjikisht, mos ta rëndojmë veten me mendime negative dhe mbi të gjitha, duke që nësemi në ditët e fundit me regula dhe masa dhe me orare, gjë me të cilën e nuk ishim mësuar më herët, le themi a dolëm deri tani edhe pak kam betur dhe shumë shpejt do t'jemi në normalitetin ton të dashur. Kisha një shkëputje, nuk e di pse. Janë këto problemet normale të lidhjeve direkte të internetit që ne nuk i kontrollojmë dot, por e rëndësishme është që po arrim të komunikojmë. Në fakt unë doja të të pyesja për mënyrën se si ke parë ti shqiptarët e Kosovës gjatë kësaj pandemie. Nuk kemi të bëjmë vetëm me raste të mira ku ka familje të cilat kanë rezerva ekonomike dhe mbi gjitha rrintja dalin, por kemi edhe shumë raste të tjera ku ka familje të cilat nuk arrin të nxjerrin muajin dhe e dim shumë mirë që papunësia është një plagë jo vetëm e Kosovës, por edhe Shqipërisë. Ajo është do më thonë, jo vetëm në këtë kohë, po ka qenë gjithmonë ekzistuese tek ne. Mirë po, unë mendoj që ne artistat si do më zhut me qenë shumë më sensibilizues, jo me qenë vetjak, po me ndimu njëni tjetërin. Jo vetëm në rastet të tila, nuk du të me dalë një pandemi për më nga vendisu, sa du të me qenë bashku, du të me qenë vetëm një tërmet ose një luft, për më nga rikujtu, sa du të me qenë ofër njëni tjetërit edhe si do më me ju balafaqu situatave të tila. Edhe pse ne si popull shqiptar, kosovar, gjithmonë kemi dëshmu vetën se sa e ndihmojmë njëri tjetrit. Unë kom thonë edhe në fillim, e kemi përballu një luftë dhe një virus, neve vetëm mundet me na nxiklu pak trumje se nuk na vën kur zgjohu. Flaka, në fakt gjatë... Po më thuaj. Po. Vazhdo, së është problem. Okej, okay. Gjatë kësaj periudës së vetë izolimit, në fakti ke qenë më kreative se kur. Edhe ke nxjerë dy këngë të reja që janë ditë e natë dhe më pas Gunshot. Në fakt janë, kanë ardhë në formën e audiove, dhe më doja të dija nëse do të kemi videoklipe, apo po punon për projekte të tjera për më vonë. I kam realizu tre këngë. Kam qenë kreative, sepse... se di si me thonë, nëse e them këtë, inshallah nuk t'ingloj keq, mirë po në situatat e tila, them që është mirë ka njëherë që na ndodhe disa gjona kështu, sepse disa projekte që i kime ndu ti ma herët, ose dëshira që i kipo ma herët, nuk kipo punësi me realizu dhe ndodhe një situatë e tilë, si me thonë fatë mërësi në fatë keqësi, dhe ti i realizon tash. Në raste kur ti mbyllesh edhe pa tjetër dush me realizu këngë audio, edhe pse unë e kam pas plan shumë aheret me realizu, mirë për duke qenë se isha gjithmonë e fokusu në me siel këngë me videoklipe,
jo vetëm pse është trend, po ideja e cilurit diçka tre bukur. Se kisha frikë që këto këngë që janë pak më të ndjeshme, ndoshta edhe nuk kanë me tinglu shumë ose nuk kanë me qenë shumë afër publikut edhe pse janë audio. Po thash, okay, në këtë rast po e shfrytëzoj momentin ti realizoj këto këngë audio që ka një mesazh të fortë, nuk kisha dëshirë me pusu të ideja me folë për karantinën, sepse në momente tila kemi nevoj me ja vetëm dashturi dhe ngrëtësi njëri tjetër dhe dhe thashtë të projekte dut me dollë tani. Thisht me ja një falë pozitiviteti atyre që më dëgjojnë. So, i përket projekteve tjera, kam shumë që janë pengë për shkak të situatës, dhe më thonë nuk janë vetëm këto kohë që kanë dollë tani, po janë edhe disa tjera që ka pas në realizu me videoklip. Mirë po shpresoj shumë që pas poj të realizohen. Flaka ne në fakt duke qenë se vetë izolimin e ka bërë që ti përdori më shumë rrjetet sociale dhe kemi kontrolluar Instagramin tënd disa herë dhe kemi parë një look avantgarde, një look ndryshe i sjell nga një bashkëpunim me një stiliste ku maska jote ishte shumë e këndshme do thoja unë dhe shumë e bukur për atë shooting dhe për idenë që përcjellte. Faleminderit. Stilista Dona Matushe është mike ime tashmë që disa vite dhe gjithmonë kam bashkëpunu me të saj përket veshjeve të mia që kam dalë në skenë, evente dhe festivale të ndryshme. Edhe duke e parë energjinë e saj të punës, edhe që nuk është një njerëz që është shumë krijuese dhe edhe nëse ka raste që e kemi pandemina, ajo nuk ditë të ndalët, punuari, dhe më dhënë kemi të dyjat një kokë, kështu që e vendosëm pse jo dhe pse jemi në karantin, të japim një mesaj të tilë, të mos të ndalimi, thjesht japim një mesaj që pavarësisht ka dhe që ndodhe artisti gjithmonë e gjemë njërë në vetë krijunit. Sepse kam dëgju raste që kam thonë, për shambull nuk pëm vjenë në mendë me krijun kësi situate. Po dikuj ndoshta i bën ma mirë kjo situatë se që është në normalitet. Dhe ne kemi mundu do më thonë me shfrydzu një mesaj tilë, thjeshtë me sjell në mënyrë fashion. Edhe pse është diçka që nuk është e këtë, po thjeshtë gjonat i marim me pozitivitet, edhe pse është një situatë tilë. Edhe stili avantgarde është ajo që unë e kam dojnë në skejnë prej 14-15 vjeqare. E kote e fundit ko fillu mo normalizu paket dhe e di që është diçka shumë e qëdishme për njerëz dhe se e në mësu me po fjokën rocker, e në mësu me po fjokën të shtave të mësit, jo pak ma elegante, ma seksi, po që për se cilën periud vjen ajo momenti i dur që dhe me para që i detë. Mirë, ndryshimi vjen gjithmonë. Kam marrë avantgarde. Flaka ne këto ditë e fundit që çdo gjë është normalizuar, kemi menduar shumë në fakt edhe për verën. Madje le themi që është tema kryesore për cilën ne flasim gjatë gjithë kohës. Ti ke filluar të mendosh për verën tënde? Kam pas shumë plane për verën. Si gjithë. Po shpresoj shumë mas pari që kufit në hapen, kur të hapen kufit, pas taj do plane. Do të shifni në Instagram. Do në vish në Shqipëria me sigurt? Po normalisht se më ka marrë mall jashtëzakonisht shumë, jo vetëm mu, po krejt kolegëve të mi që e dim që Tirana, Shqipëria për ne është shtëpia jonë e parë, artistike, krejt e dijen. Edhe më ka marrë malli thjesht me pas atë energjinë e njerëz dhe shumë pozitiv, të dashur shushjeni jo, me pi një kafe të bloku, me djel, me shku foto pak në tërmi. Të gjitha këto gjërat e vogla, po që lagëzojnë jetën. Pa tjetër që foto, a përmbushin shpirtin. Mirë, Flaka, ne kemi patur jo vetëm njëherë në studio që eshëm, por edhe në i lidhje direkte dhe e duam shumë dhe kjo nuk është sekret, është mike shumë e mire, Mix & Shake. Të pyes për marrëdhënien që ke patur me të në këto ditë vetë izolimi? Po, pa tjetër, me qeqen kemi marrëdhënie edhe pse është 6 vite më e madhe se unë, kemi marrëdhënie që në binjoke, kuptuhemi shumë, duhemi shumë, bi gjitha
respekti është reciprok, që mendoj që është seni kryesor që duhet me pasë se cili njeri për familjen e vetë, edhe jam shumë e lumtur që për tillë dhe jam shumë krenare për të që suksesi i saj po vazhdo në tritet çdo ditë më shumë. Disa mendojnë që është çështje xhelozie, po s'ka as pak të bëjë me atë. Nuk ka xhelozi mes mos, motrash besoj unë. Vërtet jo, jo, jo. Nuk ekziston, domethënë suksesi i saj është imi dhe anasjelltas. Ne jemi rrit, unë për vete personalisht jam rrit me idenë e qeshës të qenëret shumë aktive, saj përket fushës së saj sportit, dhe gjithmonë e kam ditë talentin e saj dhe aftësitë e saj. Mirë, po jam shumë e lumtur që tash ti bota e sportit, e futbollit, edhe krejt njerëz dhe kudo që janë krejt shqiptarët anë mban botës e din kush është Qeqa dhe që ajo me të vërtet e donë shumë këtë pjesë. Sepse jemi rritë në familje ku babi unë i djerë ka lujtë futboll vetë, ka qenë një futbollist shumë i famshëm edhe e di që edhe pse nuk është pjesë e jetës prej diku ai është i lumtur që na shë kështu bashkë. Edhe ne jemi vërtet shumë krenar realisht për fatin e mirë që kemi dy motra, njëra më e talentuar se tjetra, edhe pse në fusha të ndryshme dhe realisht ndjehet gjithmonë përkraja e madhe që ju i jepni njëra tjetrës. Jam e sigurt që të gjithë gazetarët që të paktën kanë patur mundësinë që t'ju intervistojnë e kanë dalluar atë cilëtërsinë që e karakterizon marrëdhënien tuaj. Në fakt, flaka përpara se ne të lëmë që ti ta shijosh kohën tënde, duam të dim nëse projekti radhës do të jetë konkretizimi i një nga videoklipeve, jo videoklipeve, projekteve muzikore që tashmë ke publikuar në videoklipe, apo do të kemi ndonjë risi tjetër? Këngë të cilat kanë qenë plan, do të thotë të realizohen me videoklipe, unë mendoj dhe po shpresoj shumë që të realizohen me videoklipe, sepse janë ideja shumë dukura dhe janë ideja shumë ndryshe nga ato që janë sjellë deri tash. Është krejt çështje kohe, është krejt çështje situate, është krejt çështje se si do të planifikohen gjëra, se më të vërtet pavarësisht na ka prish pak as punë. Karantina, unë kisha pas dëshirë shumë edhe kom pas lutje për shembull që videoklipet realizohen edhe në situatë filmi, po është e pamundur sepse s'mundesh me rreziku jetën e tjetrit. Thjesht kemi pas, domethënë, si me thonë, e kemi respektu kërkesën që është bo nga qeveria edhe dutë me, jo vetëm kërkesën që është bo nga qeveria, po edhe vetë me qenë të ndërgjeshëm për me urujtë për një tjetërë, sepse, do më thonë, nuk ka qenë situatë e letë. Mirë, po shpresoj shumë që si të përpundon kjo, të vazhdojmë jetë normale mas pare, ma ndena vime projekte të do kipe. Unë kam thonë edhe ma herë që ndoshta ndodhë që nuk vime video klip, ndoshta ndodhë diçka tjetër, sepse ma të kosë mos me planifiku mund se në afagjote se që ndodhë të të prishëm punë. Kështu që tjeshtë po mundohem ta jetoj jetën sot për sot me projekte në mendje, po që të realizohen shpeta jo të tilojmë gjanat që shikemi lonë pak. Mirë, Flaka, ne realisht së pari të dyja të urojmë shëndetit dhe familjes tënde dhe mbi gjitha suksese me gjithë projektet. Një rikthim sa më të shpejtë. Jam e sigurt që do t'i realizosh dhe shumë shpejt do të kemi në Shqipëri. Ne të përqafojmë së largu dhe të falenderojmë për kohën tënde. Faleminderit shumë. Jeni shumë të mira. Faleminderit shumë për përkrojen e ju që arritni gjithmonë. Ju uroj shumë sukses, fat, po që dashni pa kufi dhe shpresoj që shihemi shumë shpejt. Faleminderit. Patjetër. Faleminderit shumë, të përshëndesim. Faleminderit. Mirë, ishim në këtë lidhje direkte me artisten e mirënjohur, jo vetëm të shqiptarëve kudo që ndodhen, do ta quaj unë, Flaka Krelani. Ne jemi rritur me muzikën e saj, me zërin e bukur, me performancat e saj dhe jam e sigurt që sapo gjërat përmirësohen, do të mund ta kemi për projektet e reja edhe në studio, si një nga mikesha tashmë më të mira të Mix & Check. Tani kalojmë në hapësirën e radhës muzikore.